për ndryshim, plusim ndryshimin e ligjit për kodin e procedurës penale. Gjithashtu, ne patëm një akordim që kjo javë, po ashtu t'i dedikohet në seancë, e veçanse për këtë trajtimit të pyetjeve parlamentare të deputetëve. Këto janë pak a shumë akordimet e përgjithshme, edhe po shpresojmë që mund t'a kemi edhe kurumin e nevojshëm, edhe ka dëshmërinë e opozitës që këto marrëveshje jetike ndërkombëtare po ashtu të votohen që aty e dy seancave që do të marrë këtë javë. Nëse ka të kushtë në një pyetje. Këtë të vazhë Po, kështu që të mërkurën pas ditë të ajtën dhe në gjasë të pramë të paradite, për shkak se të trajtohet një amandament i kushtetutës sa i përket adoptimit të konventës për personat me aftësi të kufizuara, edhe për cilin nuk ka ndonjë mos pajtim, dhe ka dakordim të përgjithshëm shumë kuadër të grupeve parlamentare. A patë dakordim me partitë opozitare për marrëveshjet e votuara, a ndeshet të po Mirësht, këtu, një në thuët që të paktën dy parti opozitare kanë qështë njësaj për këtë marrëveshjeve ndërkombëtare. Duhet ju rikujtoj do të tëtë që Kosova ka pas një traditë të votimit të marrëveshjeve ndërkombëtare dhe në kohët më të liga. Madje, unë isha të partit opozitare propozojnë programe të ardhme zgjedhore, ku parashohin financim projekte me marrëveshjeve ndërkombëtare. Unë nuk e di se si mendojnë të bëjnë. Ta bëjmë këtë, dhjetë që marrëveshjet ndërkombëtare duhet kërkojnë dy treta të votohet, që në këtë rast është konsenzus ndërkombëtar. Në rastin tonë, kemi tri marrëveshje ndërkombëtare të rëndësishme. Njëra nga ato është linja Hekurudhore 10, pra Hekurudha midis Fush Kosovës dhe Mitrovicës, e dyta është ngroja solare e Prishtinës, edhe e treta që është rëndësishme rrjeti energjetik apo financimi i qeverisë gjermane për kost, që në këtë rast është në linjat të transmisionit 110 dhe 220. Këtu s'kemi asgjë politike, në kushte normale nuk do duhet të kishim mos pajtim, mirë po për këtë kërkohet edhe vota opozitës. Po kemi vrejt një tendenci nga marsi i këti viti, mjeresht, partitë opozitare nuk i votu. Pa dhonë dhe një arsyetim të qartë se pse po duhet. Ka pyetje tjera? Nëse jo, ju faleminderit. Delegacionëve, sa i përket randit e ditës, pra të sonë sa në vendim që do të mbohen nga dita mërkur, dajt, në ditë në prem, besoj u njoftuat edhe nga parafolësi dhe do të njoftuoni po ashtu edhe nga administrata e kuvendit Kosovës, me po unë një njoftoj se në cilësini e kryetarit e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, do t'i përpozoj seancës e ditës e ajt, pra seancës e re, një draft rezolut e cila do të mërë për sipër një agent për Parlamentin e Kosovës që lidhet ekskluzivisht me policinë e Kosovës. Si grup parlamentari Partisë Demokratike të Kosovës, do të kërkojmë që Parlamenti i Kosovës të mërë një agent specifike në raport me policinë e Kosovës. Kjo nënkupton që të përmbushen tri pika jashtëzakonisht të rëndësishme, të cilët lidhen edhe me funksionalitetin e policisë, po në anën tjetër edhe me efikasitetin dhe me ndjeshmërinë dhe me këtë periudhën e fundit që ka është përbalë pashtu policia e Kosovës dhe në veçantë njësitë të caktuara. Do t'i prezentojmë Kuvendit Kosovës një draft rezolute, cila në radhë parë me një periudhë caktuare e obligon qeverinë e Republikës Kosovës që t'i përfundoj shtesat pra të cilat që janë paguar tashë 8 muaj për policinë e Kosovës, që është shumë rëndësishme, dhe është një obligim ligjor i qeverisë e Republikës Kosovës. Pika e dytë e kësaj rezolute do të jetë po ashtu që nga 1 janari vitit 2024 ta buxhetoj buxhetin për sigurimin shëndetësor për policinë e Kosovës. Kjo do duhet ndodhte për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, mirë po tashmë po e shohim se për qytetarët nuk mund ndodh, mirë po shumë e rëndësishme që të paktën të fillojmë me policinë e Kosovës nga 1 janari vitit 2024 që policia jonë të ketë sigurim shëndetësor, dhe ajo që është ekskluzivisht agjenda e Parlamentit të Kosovës është ligji për pensionim të parakoshëm të policisë së Kosovës, i cili duhet hyjë në fuqi jo më pak se 30 ditë nga koha e miratimit të kësaj rezolute. Këto janë tri pika, të cilët e thash edhe në fillim të fjalës time, në radhë të parë e rrisin efikasitetin e policisë së Kosovës, dhe në anën tjetër kallëzojmë si shtet një seriozitet dhe një angazhim konkret
për këtë institucion tepër transition, i cili e pam edhe në këtë periudhën, pra në javët e kaluara që vjen momenti që ballafaqohet me situata jashtëzakonisht të ndihshme, ballafaqohet me sulme terroriste që na vijnë nga Serbia, pra siç është ballafaquar të gjelen e kaluar, dhe kjo është shumë e rëndësishme që thjesht mos ti duar të rrokasin policisë Kosovës, të bëjmë fotografi me ta. Mirë, po të marrim hapa konkret që këta njerëz të cilët po na bëjnë krenor me shërbimin e tyre ndaj Republikës së Kosovës, po ashtu ta marrin edhe trajtimin e duhur dhe të merituar nga shteti i Kosovës. Edhe herë po them sa i përket çështjeve të tjera, pikave të tjera, besoj që e merrni shumë shpejt edhe drafin, edhe agjendën finale nga administrata e kuvendit. A ka pyetje? Nuk ka kurfar kuptimi që ato marrëveshje ndërkombëtare votojnë, kur tashmë një numër i konsiderueshëm i marrëveshjeve ndërkombëtare janë suspenduara në raport me Republikën e Kosovës. Janë suspenduar me fondet e IPA-s, janë suspenduar me fonde tjera nga Bashkimi Evropian, atë për çfarë po flasim? Po Republika e Kosovës vazhdon të jetë në sanksione. Këta kërkojnë votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Po ato nuk kanë mundësi të realizohen në situatën çfarë jemi. Pra këta njerëz, e kemi thonë edhe më herët, kryeministri Kurti nuk është njeriu i cili mund ta nxjerrë Kosovën nga sanksionet. Ky ka vendosur sanksionet dhe tani i duhet një qeveri e re. Mirë, po sot nuk është momenti që të flasim për këtë çështje, sepse kemi disa çështje më të ndihshme. Partia Demokratike nuk e ka ndrur qëndrimin, sepse nuk janë heqja sanksionet. Ne jemi vendon sanksione nga Bashkimi Evropian dhe po ashtu nga për disa masa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që normalisht nuk do të votoj. Këtë dy aktivitete të cilat dënë të ndoje, e para lidhet me gjendjen e sigurisë. Siguria në vend, pas ngjarjeve të së dilës e kaluar, kërkon një reflektim më serios, për shkak se efektet e kësaj situate, realisht po e prekun funksionalitetin e shtetit. Në këtë funksion, nesër, si grup parlamentar, kemë ftuar një tryezë ku do të diskutojmë çështjen e sigurisë në vend me ekspertë sigurisë, por njëkohësisht edhe me ish ministra dhe ish zyrtarë të lartë shtetit që kanë qenë të angazhuar në siguri. Arsyeja është shumë e thjeshtë, do të duhej që një reflektim më serioz të asaj se çka ka ndodhur këtë diellën, të ndodhë dhe të diskutohet dhe të debatohet për situatën në vend. E dyta, Aliansa për Armirin e Kosovës ka përfunduar mbledhjen e 49 shkrimeve për një seancë të jashtëzakonshme ku do të kërkojmë rritjen e koeficientit nga 105 në 129 euro. Të parë që do të preken, respektivisht do të ndikon në rritjen e pagave janë policët e Kosovës. Shohim të tepër të rëndësishme që tani të kalojmë prej fjalëve në vepra, në përgjigje të një situate e cila është shumë problematike në veçanti për një numër të madh të shërbyesve civil, e këto shërbyes civil zyrtar publik, po ashtu janë edhe policët e Kosovës, dhe në këtë funksion besojmë që do të kemi mbështetjen nga gjithë deputetët edhe nga deputetët e shumicës. Ju faleminderit.